A kishe guxu ag mu la? A kishe guxu Jo, mu ishim la? duke- Po jo. Jo, jo. A kishe guxu mu la në batllavë? Jo. Jo. Po, kjo. E forta. Kjo qa, okej. Oba. Vor. Jena tu shku. Menoj pak që të klimë se tepër ftoft. Jena tu shku në Ferizaj. Jena tu shku në Ferizaj te Janë bre. Jo, në autostradë je i lop. Po s'kam kërkon për mas. Joni është hera e parë që tu vozit me neve në kerr, kështu dikon larg autostradë, që jena tu shku në Ferizaj. Me juve është fjala. Po me Sonjë më thash, shku. thash. me Po se neve. vetë u konë në Shqipni me shokët e vetë, se edhe Joni ka shok. Një për tyne Po du m'ju vet. Të qesni. Cili është momenti ma i mirë? neve për veta. Po. Ai në të lujta. Për neve si shoshni, kështu qa ju kujtohet kur janë hakin bashkë, cili u kanë momenti i preferuar juve? Bish të bëni instant. Pra, Okej, unë po flas e para, i parë. Ë, momenti jam i preferuar është kur jena kon në deti bashk, që na kanë hongër miçkoja ti jo, po. Ë, që na u ka shpërthy guma kerrit. Kështu fort u patatut, ama kur Që që do i kom harroj. bërtit një herë Jonit, Shumë. shumë i pata bërtit. Edhe pat vrejq u pat qartë edhe veç u pat ul. Edhe Për sa para s'ka dhe sa pat. s'gabol deri në Prishtinë, edhe mandej rrugës ka flejt. Po, ama i kom kërku falje tani. nuk më mbaj mend një gjë të tillë që më ka kërku falje, po me gjithë ato Pasha zotit, kom kërku falje rrugës. Pasha bile, qëta dy kom Allah. Se unë e puna nervoz po kthejna, e kthyshme ja. Ja me kthyeshme. Pyetja Ë, tjetër, Momenti jam, po ti s'ke kallzu momentin, do të puna hajko. po garant s'po di deti, Edhe së një për hili, Po, kashtu e përmend, se një hilli u kanë, se që të tre të të ranë, Ka të drejta? Po, tipo. në stop bashk, po edhe rrugës të shku në Shqipni, në deti, Në deti, po atë ka tepër shumë kolone dhe zdi pse veç e thaj shumë të, të po ajkore. Kulu, po uli me. Edhe ka jena këty u konë Po, kolone. edhe ka jena kthy e Hake duket- që dilke Po, dilke me jetë. Sa Liza është mund. nuk pa Pyetja tjetër është ë, për ty Andra. Pse Joni nuk jep shej? E para. Se Joni nuk do të më jap llogari kërkojt ku shkon. e vërtet. Unë llogari. A mendoni që Mhm. Po mendoj. ka shoshni ma të mirë se na? Jo. Pyetja tjetër. Ë, a mendoni Ë, të sen. A keni naj bad experience me naj njeri që keni dash me bu një TikTok me ta? Famous, jo famous, naj sen. Uh, bad s'po di a, a kam, po nashta që ka mujt me kon pak e sikletshme, Po, u kon TikToku me shkurtën, okej. uh, se shkurtën sa u kon në begun edhe age kena bu një TikTok me të, për të në fakt, edhe manej ajo kur e ka pa, veç na ka fut blok, mu specifikisht. Edhe manej më kanë kallëzu që shkurtën e kam sot në emision, edhe qysh desha me bo naj TikTok me të, po s'desha a ato e dit që më ka blok. Kur jena dalë prej emisionit, uh, i kom thonë, ti mu ma ki bo blok. Po tash fun fact që ajo tipka as nuk e deke që ma ka fut blok. Do më thonë, qa që e ka listën e gjatë, po, të njerëzve që ja ka fut blok, një prej tyne jam edhe une. E ma ne ma ka bu, merre telefonin këqyre që s'të kam blok, e unë e gjeta vetën në listën e blokave të saj, edhe ja heka. Ma një thasha, e bojmë një TikTok, tha, po qysh se e bojmë, edhe e kena bo. Që kena shta ka mujtë me kon pak e sikletshme. Chat GPT. Për mu s'kam këse vëlla As momente të unë nuk sikletshme. kam, se mund mas pari sikletona dhe mi vetë. Tash. Po. Për shto na nuk bëjmë mish, s'tentojmë. Çka e bën shoqërinë tonë të shëndetshme? Po, jo. Buka. Që si, pyetje më shkoj nerva. Sa boletinin janë. Sa boletini, Që nuk të u ka kon, zë diçka. nuk u kon. Shkrimtar loq. Po, alite. Dhe ai ka fol që me gramatik. E ke përcjell ti veprimtarinë, a? Po pyetje pak ma funny, jo kësi si me shku Po, dhe. Emision. në emision. Çka e bën shoqërinë tuaj të shëndetshme? Kur u konira fundi që ki bo Faleminderit që ishe pjesë. Vazhdojmë atë pjesa e dytë. Shkojmë. Marketing. Kontra poshtë, Allah më blen çdo mos. Çka ke për fonina? Jena ardhë kantinë. Qa më bërë? Okej. Bea. Bea. Alo. Shko, shko, shko. Kush? Ajo po do me survive. Ajo po do me konë eleven. Vanessa o të na maru do koktela. Me çka? Me fruta mali. Me fruta mali dhe Sprite. Dhe Sprite. Pak diçka. Pak, sa mos me thonë që si kom qitë sen. Na prej zajt, na pikë keqne. Qysh moj sen që e ka mush këto? Stishin andrës? Shkrim. Shkoj, ato dyja po keshën. Broke bitches should never laugh! Kush u brok, moj falli për vete. Ti e pa punë! Kush jo brok? Ku ku unë e di me ku kam pa pa punë moj. Hajde me hinëm. Realisht që pizhame po mirë për tregan. A, Vanessa. Vazë, unë s'kam marrë, pijama, pishpis. Edhe unë këtë jeshil, edhe lërë këtë jeshil. Pijama të kam jeshil. Vetë jam Jeshil. Ah, Zota na marroj gjani. Shta koktela. Unë i marrim gjysë natës budallicat mene. Hajde, sa s'na thot. Që këta stiqat, si unë me ëndrër. Hajde një taste test. Oh, hajde një me. Save the turtles. Turtles. Kë save the turtles të hongër. Ushqim deti. Sa e mirë. Për një me, Andri? Bobe, bobe. Po shalom. A të të? Tepër mirë. A tani na ato frutat a mujna mi hongër? Mmm. A shkrinë, a? Oh my god, sa Maria. po bëj ka. Ja, nesa, nesa. Qërë mi moj shishkat. Ai ka privet në banjo. Gara mami mi ka prezë që ka pos qef me buqë dhe sene. Ja, pas ma po fytin, Vanessa të të. Që jam usteqë të tortës. Guys, na jena qu. Atë lavë kena me shku me një vilë Jonin diçka, I don't know. Diçka joni. Ora është 8 edhe jena nisë për Prishtinë edhe kena me shku direkt në Batllove. Në ardhën në Batllov. Edhe qërne. Qëre çfarë do me cute. Qëre po poshtë. Shumë. Shumë si jam pasur të një herë. Njona për shkollë dhe njona për liftit. Farë pullizuse. Kjo Vanessa që i ka tezës tonë. Qa ka më jo? Nuk di me shti. Ja dziglit ko. Mos valit ne. Po një me. Qa edhe qëto, edhe qëto një domë, qëto me qëto, edhe qëto, qëto në banjo. Ka dalë boj? Mami, mami, mami. Dal të këshyre. Shpejt do që papa, shpejt. Shpejt do që papa si mund. Unë me Angelina të munu me dhes Skarën. Nuk po ç'po më duket kështu po. Jo, Nuk dhez një dyja. Kondërho herës parë që Unë me Angelina të mënu me dhez. Shash ma rroki qasha. Asgjysore. A kështë guxu ag mula? A kështë guxu Jo, ag ishim mula? duke e Po jo. Jo, jo. A kështë guxu mula në Batllav? Jo. Jo. Po, kjo. Kjo qonë, kejt. Jo, baba. Ej, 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 u tranu diva. Po mendoj që është mjaftueshëm ag. Alisa pilon spec. Ti për vete si la e pilon specat. Uuuu, ku kush e normal. Në parë që kena bo grill, shumë mirë që. Tepër. Ka rezultu shumë pozitivisht. Tejper, edhe jena tash të bo speca. A doj me pa ku jem specat. S'besohet janë ku janë. Hajt, hajt, këshyra për shedikon. E dësha. Para unë. Hajde që le arkën. Kur si kisha gjetë. Jo Nila, o patligjoni jem. Andra i ka bo. Ju boft mirë, guys. Zere ka Alisa dhe ty. E mira gjetë e të kapë për qafe. Faleminderit. Po në të lutë volejboll. Vën le. Ma trupin? Jo. Edhe i ka rënë topi që atje. I ka rënë. Gjuje Nil! Gjuje. Hajtë një shnash. Të grindin e poshtë së të komën. Që të grindin e Qaty? Jo, qaty të sot majtë të snoj. Kemi qaty. Oh, oh. Hajde. Vish pak i. Kujin. Hajde Linda Kelmendi. Jon Gjilla. Hajde. Në gjujti prapa, ku shkoj? Ato shku të uji poshtë, edhe këto po duken si në kanë të ikë pi lufte. Edhe një, edhe një. A po e ta? Ushqimin vesh më shkon. Qatu po. Ma ka që djeli. Smirnoff il stringo. What? Nale, nale. Jan! A u të tën? Jo. Ka të brenda. Awek, awek. O Jondra. Sho. Andra nis bisedën. Andra, hajde. Po, kjo me njës biseda. Palosje. Okej. Ushqim. Djeksta. Djega. Ka? Djeksta. Ynyrë. Dronin. Okej. E pa shëndet. Sosa. Djath. O bre shumë ka kop po më kru ti trupi. Mish. Po shkon me buni këto zhbre. Nuk ki. Kur gjë? Tepsi. Mama. Mantia. Okej, bravo. Ne, sa unë kështë e thonë nonat e tona. Okej, hajde. Ka të lullat. Qaj ruse. Furr. Para se me bo gas, që të loj i kom prek dy impostera. Janë dy impostera. Kështu I që love në këtë lojë Janë janë dy njerëz. Andra Andra dhe dhe Vanessa. Vanessa. Po. Mantia u ban. Fjolla dhe te e them. Fjollën. Jo, pa. Mama, mantia. Jo, sa I love it. Po. Po. Me dy impostera ku ka dhe ma fort. O, zot, po bujna. Vanessa nis bisedën. Okej. En. Hajde. Po. Rumullak. 4 orë. E bardh. Forma. Lule. Kuzhinë. Shtëpiake. Për hajr. What? Për hajr. Mm. Salon. Dhomë gjumi. Okej. Dekorative. Hajde. Kuzhinë. E thash. Tam. Shpe. Silikon. E fort. Gjam. Porcelan. Hajde. Qa the? Tam. Qa the, Ondra? Qeramik. Sup. Hajde. Ushqim. Pasul. Lehtë e thyshme. Hajde. Impostar. Ne, dy, tre. Andra dhe jone. Ondra? Si e ty qeramika, si e ja? Pjata. Qeramik. Kush është impostar? Po. Kush është impostar? Pjot. A, ke fjalla pjot? Kush është Okej, imposteri i dytë? Jonila me Jonin. Po dhe po ideja ke mi a huq kështu komplet që me menu njerëz që unë jam imposteri pa u kora. Jo, Po veç jo, ti hinta do të te prap për me të ba larg. pes për çato. Po ne dhe po ka më jenë qeramikës, të të zotoni qeramikës. E qa keni pas? Është fundi i kësaj dite shumë produktive. Amazing, jena të Jen u knaqa, u knaqa, u knaqa. Javën tjetër vjen një vlog shumë ma i mirë, kështu që për me po. Kena mi shku deti! Hajde, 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 hajde. Mirë është. Nesa tash me këthy. Hajde tash, mirë është. Uuuu. Qysh po u do ka batllava natën? Tepër mirë. Ku jam bre? Ma në fund, erdh. Kështu që për videon e radhës, mos harroni me bo like, subscribe, edhe Se është pak ma dinamike kjo rruga. Bëma një me dorë! Bëma një